Super Okazion Shiten dy hyrje në Pogradec për përballë Kontit. Hyrjet janë në katin e parë 1+1 me sipërfaqe 32 dhe 37 metër katror. Hyrjet janë të arreduara sipas kohës, përfshir edhe kondicioner. Çmimi I diskutueshëm për më shumë informacione kontaktoni në numrin e poshtë shënuar 069 29 19 351.